jetën shkenca folëship. Të dim shqiptar me projekte shkencore vlerësohen me medalje ari, argjendi dhe bronzi. Turqia, Rumania, Azerbajxhani dhe Shtetet e Bashkuara provokuan zotësitë e tyre. Të servitur për të dhënë rezultate maksimale dhe për të zhvilluar aftësi laboratorike, pavarësisht moshës, talentet shqiptar shkëlqyen, duke çuditur jurit me idetë e projekteve dhe prezantimin e tyre. Enio Barçi, djali nga Tirana, rrëmbeu medaljen e artë në Stamboll të Turqisë, në Olimpiadën Botërore të Shkencave Ekzakte. Projekti shqiptar Marja Ujit nga Lagështira vlerësohet me vendin e nderit. 17 vjeçari fiton një nga 13 medaljet që juria shpërndau për gjenitë. Emocioni më i madh ishte kur fitova, sepse atë fituan 13 medaljarit, më thonë unda në dy grupe më fakt, edhe të grupi dytë që ishim neve, u dhanë medalja 5, 4, 3 dhe e 2 kur e dhaj fundit fare, unë i katë më thonë, mora dhe shokun tjetë dhe personit e dollë. Ato kishin kapur një video dhe kur dëgjova emrin tim, lot nuk mund ta përshkruaj dot atë moment. Dhe kur hypa në skenë, dhe momenti më final ishte kur ngrita flamurin shqiptar në mes të Stambollit. Dhe duar trokitjet dhe një emocion, një eksperiencë që sa të tjetra nuk do e harroj. Një tjetër projekt shqiptar rezultoi suksesin në konkurse ndërkombëtare. Ndarja e vajit nga uji dhe ripërdorimi i tij me autor Artit Skënderi, Franc Hysenaj, Rudi Lalej dhe Ermal Curi, në prill të këtij viti u vlerësua me medalje argjendi në Azerbajxhan dhe atë të artë në 21 maj në Olimpiadën ndërkombëtare të shkencave natyrore në Turqi. Projekti jonë konsistonte në gjetjen e materialeve organike të cilat gjenden bollshëm dhe lishëm në natyrë për t'i përdorur në pastrimin e përpastrimin e detit nga vajrat që rrjedhin. Të inspiruar nga katastrofa e gjirit të Meksikës, ku nga shpërthimi në Deep Water Horizon në prill të 2010-s, miliona litra nafte u derdhën në oqean, të rinj shqiptar shpikjen që do të shërbente për pastrime në rastet të tila e quajtën ndarja e vajt nga uj dhe ripërdorimi i ti. Faza e parë ishte mbledhja e vajt, sistemimi në një sipërfaqe sa më të vogël, që ta kishi më të lehtë punën për të marrë me këtë vajt. Faza e dytë ishte përdorimi i asaj risis ose shpikjes që bëm ne. Në këtë rast ne përdorim një tokë të pikpongu. Topik pikpongu në këtë rast, i kisë cili e kështë dëndësit e thashtë, ndërmjet vaj dhe ujt, e rinte në mes. Dhe këtu poshtë, ta zëmë sigurisht e një valvul, hapje valvulën, në moment binte gjithë ujt dhe vaj që ndronë dhe sipë. Dhe shpikjet vazhdojnë, vlerësimet gjithashtu. Fjodor Mërkuri është një tjetër talent. Sa po është këthyrë nga Shtetet e Bashkuara së bashku me disa të rinj nga Ceriku, a i konkuroj në Houston të Texasit në kategorinë ambientit me projektin Rritja e bimve me tretësira ushqyse. Mes 400 projekteve nga 1100 të rinj të botës, jurisi bëri përshtypje ideja e tij, një këshill për fermerët jashtë kushteve laboratorike. Dheu shpesh herë mund të jetë i ndotur me bakterit të ndryshme ose mund të ketë munges të elementeve ushqyese dhe nuk mund të ndikoj pozitivisht në rritjen e bimve. Për në qëse përdorim këtë sistem mund të kontrolloj manualisht të hedhjen e elementeve ushqyese, kështu që bimë do jenë më të shëndechme dhe do rritën më shpejt. Drita e diellit e kontrolluar dhe tretësirat janë elementet bazë për aplikimin e projektit. Mënyra e çuditshme për rritjen e bimve që zbatohet nëpërmjet mekanizmave të ndryshëm shpjegohet në këtë mënyrë nga shpiksi 17 vjeçar. Kemi këtë akuariumin i cili ka kapacitetin 20 litra ujë, kemi një pompë thithse, domethënë pompë zhytse e cila thith ujin bashkë me tretësira, domethënë tretësirën ushqyese dhe e kalon nëpër këtë tubin hidraulik ku ndodhen edhe këto rrënjët e bimve, ndodhen të futura brenda. Edhe në këtë mënyrë domethënë bimët ushqehen me këtë tretësirën. Edhe rriten, drejtësira duhet ndruar çdo javë, do me thënë varet edhe nga rritja e bimve. Etja Përdije prodhon shpikje të tjera. Riges Shala dhe David Ode i bashkojnë listës së të rinjve. Filmi animuar, Right Before the End, reshtohet ndër më të mirët në Olimpiadën e këtij viti në Rumani. Historia e një njeriu në sytë adoleshentëve, realizuar në kompjuter me sistemin 3-dimensional, bëri për vete jurin. Medalja e bronzit, këtë herë, i takoi Shqipërisë.
kjo ishte kategoria më vështirë, domethënë. Dhe thanë që edhe skenari, gjitha kishin ndikuar nga pak, domethënë. Pastaj në dërsim. Ne nuk është se shkuam, menduam, nuk do fitojmë gjë, dhe pastaj u gëzuam. Më mirë se të prisnim diçka dhe të shkënjeheshim. Jetojmë në mijëvjeçarinë e inteligjencës. Këta të rinë na kujtojnë se gjenit të rriten mes nesh, pavarësisht dilemës nëse lindin apo bëhen të tillë. Nga medaljet që pam deri tani, kujtojmë se vlera e tyre nuk mbetet tek shkenca, por tek vendi dhe ajo që përfaqësojnë.